Me mall shikon fotografinë të birit, të cilin ja fali Kosovës, derisa lotët i vorrosi me të. Jeta e vështire kishte ndarë herë tatë nga bejta, e lufta i bashkoj sërish. Jeteme kun rritë, ka dhe e burri që Sovjet, që 40 kusur vjetë, kreti kun rritë që të hadhë një jetima. E në kom bashkallak, kalablak. Unë e disha kum lacit, po atë ka zoj për bejten, vikën akshom u të bëjshëm. E kap ke sharkini të bëj ke kejtë thmin. Kënoj ke u knashin një orë tre më kombës. Shkoj jashtë. Ero lufta, erë për luft, erë këtë të shpia. Dullë mu. Bejtën e takoj disa herë gjatë luftës në Nzarifja, por as edhe një herë. Nuk u mundua të ndante nga shokët. Enrique Chanel, Vasiljev, kur vikën shpi i bërtetësha, mundjolle jam sajde, se djem të adi u tutësha. Rike të dojtë e qatje, e zateta në malë, e poshë qatje, ka her vikën shpi. E shtini një trokë, të njëherë që shinkora djetë e vëllëa, që të tukë e ingjizëj. Edhe ja marrëva dhe qaj Hasonit, Djolit Loft edhe ati, thash, pene kaj qaj të një shkësti. Tha qërë ka dur, tha, non, tha, në një qën, kur më së mkoj, a që më zonë, tha kojëm se t'i është qëllë, edhe dule shkoj. Që është t'i ulljen, vallohi. E thira me hëngër dhe orkë, tha në unë qepe që që t'kerë, tha t'u ngot heqë t'u në katon, për në reqi edhe pavi me herë, u ljo, e u veshë, u matë, më dëjshë me po, tha shë më suvanë, për shazëtin si u dole, kalon kërin, në lagës, janesen, e thërën, a dorë në lagës e qëtonë, që të fidonë, e ka posë në kërë. Mo, s'ke në ditë, a pak dhejet, a s'pak dhejet, a pa. Kur e rë kuha, që u mëtë atë natë, në Vasiljev, a orë vlovë, me gjithë një këshiva të, erdhen, hinën mërëna. Ja boni, ajo kuna o ta tha, da ja miftaroga tha, a Hasonia o mytë. Tha, zyher kja në luft, tha, dikush vrohet, dikush mytet. Edhe tha, bejta, u shkua. Mo, s'këna dit, onë si qëtash, guri, as me koj s'këm dit, a qikat, e grotë tjera aty ronë që aty për tëke, erë një i këshive. Ja dha, kaj në kësi që shtë. Da një më shku në malë, mas dorë këna shku. Ishin kënë në prekolicë. Edhe kë fazlija i katunit të kënë. Tha shemës, kua fazlija i nëmë të shë, edhe ato, i nëmë dhe s'kisha shë. E hajzeri, e veta, shikon për këllis dëtë, që aty i prejka veta që shukon gjollë, dhe isha pa qëtë unë ko për qove, që frikë që mini, dhe isha këj mu mëndë, veç që zëtë i madhë. Trimi madhë ka qenë, nuk friksohi kur, është fjalia e shumë për sëritur e kësaj nëne dëshmori, kur rëfen për të birin. A i kero pishman që e kelon me shku në luft? Ju, Djulja, s'pi kredu e e në kon luft. Ton janë, në unav, ton janë. Ih, pa t'ka zë shkurte. Ja,
Se me nëllë, në dolin ta unë mëshin. Ku ki me shku në djoli jam? Valoj se nëllë. Se qasi tri një konë, kur theke beta, rëni, me zdelni. Kur theke delni, delni. Ti se den, qfar, njëri u konë. Po për djoli jam, shka ki me bonë? Do të me konkrenë ore, kam shqyqyrë. Edhe pes i kam, zëtit janë, ishova janë shnësh. Se u ka, tri më ka, pa të ka zë shkurt. Ndonë se lufta i ndau përjetësisht, ajo gjithë dhe dit e kalon me kujtimin për të.